Së pari është e rëndësishme që Bullgaria merë presidencën dhe në 6 muajt e arshëm që janë shumë vendimtar për hapjen e negociatave për Shqipërinë. Ne kemi presidencën bullgare dhe kryeministri bullgar është absolutisht i përfshirë dhe tërësisht i përkushtuar që t'i japi një shtysë të rëndësishme nga ana e presidencës së Bashkimit Evropian në këtë 6 mujor, një mbështetje të fortë kandidaturës së Shqipërisë për çerjen e negociatave. Vazhdon procesi i bashkëveprimit për projektet në infrastrukturë, në energji, në infrastrukturën digjitale, si pjesë e procesit të Berlinit, por edhe si pjesëmarrje gjithmonë më intensive e vetë vendeve të Ballkanit Perëndimor në ndërveprimin me Bankën Botërore dhe me Komisionin Evropian. Ftesa ime është për një pakt kombëtar për Europën në funksion të çerjes negociatave si një stacion i Shqipërisë dhe jo i qeverisë vetëm, dhe për ta shfrytzuar këtë çështje të provojit përgjithshëm si një piknisje të rëndësishme, duke u nisur nga fakti se pavarësisht se ne kemi mundësinë kushtetuese të një zgjedhje me shumicë të thjeshtë, të krijojmë kushtet që të kemi një zgjedhje të mirë kuptuar me opozitën, dhe nga tjetër që opozita të përfshihet plotësisht në procesin e mbështetjes Shqipërisë për të çelur negociatat. Unë kam për borxh të bëj deri në fund atë që më takon, dhe sigurisht pastaj borxhet që opozita i ka vendit janë borxhe që opozita vetë duhet i konsideroj dhe duhet i trajtoj si të tilla.